Vjojmë të me informacione nga lindja mesme, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Irani kanë rënë dakord për armë pushim dy javor dhe hapjen e ngushticës së Hormuzit. Në fund të afatit të lënë nga Trump, të dyja palët njoftuan arritjen e marrëveshjes 40 ditë që pas nisjes së luftës. Shtetet e Bashkuara dhe Irani do të nisin bisedimet të premten në Islamabad. Donald Trump tha se Amerika e ka fituar luftën, ndërsa Teherani paraqet një plan me 10 pika ku kërkon edhe tërheqjen e amerikanëve nga të gjitha bazat në rajon. Pas arritjes së armëpushimit mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit, Donald Trump tha se dy vendet do të bashkëpunojnë ngushtë dhe nuk do të ketë më pasurim uraniumi. Washingtoni dhe Teherani do të gërmojnë dhe heqin të gjithë uraniumin që ka qenë në mbikëqyrje satelitore dhe nuk është prekur që nga sulmet që shkatruan objektet bërthamore qershorin e vitit të kaluar sipas Trump. Dy vendet po flasin për lehtësim të sanksioneve, ndërsa çdo shtet që furnizon me armë Iranin do të përballet me tarifa 50%. Megjithatë, numri 2 i shtëpisë së bardhë, J.D. Vance, tha se armëpushimi është i brishtë dhe akuzoi iranianët se gënjejnë, ndërsa shtoi se të gjitha opsionet mbeten në tryez, nëse nuk gjendet gjua për zgjatjen e marrëveshjes. Fjalët e Vance i provuan edhe raportimet për sulme në vendet e gjirit. Kuvaiti dhe Emiratet e Bashkuara Arabe raportuan për raketa dhe dron iranian, ndërsa Izraeli tha se u përball gjithashtu me sulme në orët e para të mëngjesit. Armëpushimi erdhi vetëm 90 minuta para se të përfundonte ultimatumin ndaj Iranit dhe Trump tha se e mori vendimin pas kërkesës nga kryeministri i Pakistanit, një vend që ka ndërmjetësuar mes palëve. Vetëm disa orë pasi njoftoi armëpushimin, Trump tha për Sky News se Shtetet e Bashkuara kanë arritur gjithçka që donin të bënin ushtarakisht në Iran dhe se kjo është një fitore e plotë nga çdo pikpamje. Kreu i Shtëpisë së Bardhë cilësoi marrëveshjen të mirë, por nëse ajo nuk shkon si duhet, Shtetet e Bashkuara do të kthehen në luftë. Pas njoftimit të Trump, Teherani tha se do të lejonte kalimin e sigurt përmes ngushticës së Hormuzit për kozgjatjen e armëpushimit në koordinim me forcat e armatosura të Iranit. Sipas mediave ndërkombëtare, Moshtaba Khamenei i kishte udhëzuar negociatorët e tij për herë të parë që nga fillimi i luftës që të ecnin drejt një marrëveshjeje, ndërsa Teherani e sheh këtë arritje si një fitore. Këshilli i Sigurisë i Iranit tha se i kishte paraqitur Washingtonit një plan me 10 pika nëpërmjet Pakistanit, por këmbguli se kjo nuk do të thotë se lufta ka mbaruar. Plani kërkon një fund të sulmeve nga forcat amerikano-izraelite dhe tërheqjen e forcave amerikane nga të gjitha bazat dhe pozicionet në rajon. Më tej Irani kërkon krijimin e një protokolli tranziti në ngushticën e Hormuzit për të siguruar kontrollin e Iranit sipas një kuadri të dakordsuar. Teherani do gjithashtu kompensimin e plot për dëmet ndaj tij dhe heqjen e të gjitha sanksioneve dhe rezolutave përkatëse të bordit të guvernatorëve dhe Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe lirimin e të gjitha aseteve të ngrira iraniane në nivel global. Këto dispozita duhet të miratohen ato që Irani e quajti një rezolut detyruese e Këshillit të Sigurimit të OKB. Bisedimet për këto kushte fillojnë të premten më 10 prill në Islamabad. Pas marrëveshjes mes Washingtonit dhe Teheranit, Izraeli ra dakord të pezullojë sulme ndaj Iranit dhe t'i bashkohet armëpushimit, por përjashtim nga kjo marrëveshje dy javore përbën Libani. Izraeli do të vazhdojë sulmet pavarësisht se Pakistani tha se marrëveshja përfshin edhe Libanin. Ushtria izraelite ka ndërmarrë prej kohësh një ofensivë në Libanin Jugor me pretendimin se po lufton Hezbollah, grupin militant të mbështetur nga Irani. Vetëm muajin e fundit sulmet kanë shkaktuar qindra viktima mes civilëve, ndërsa shtetet perëndimore kanë ngritur shqetësimin se pasojat e ofensivës mund të jenë të rënda, të ngjashme me atë që ndodhi në Gaza. Pas shpalljes së fitores amerikane kundrejt Iranit nga presidenti amerikan Donald Trump edhe sekretari i luftës Pete Hegseth i mëshoi këtij tashmë fakti sipas deklaratës së tij në konferencë për shtyp ku deklaroi se nga çdo kënd vështrim, operacioni Epic Fury shkatroi ushtrinë e Iranit dhe bëri atë të paefektshme në luftime për vitet që do të vinë, fitore vendimtare ushtarake që sapo kanë arritur në operacionin Epic Fury të realizuar nga presidenti Donald Trump që ka bërë dhe histori nëpërmjet kësaj deklarate. Këto janë edhe fjalët e fundit të Pete Hegseth, sekretarit luftës amerikan në konferencë për shtyp. Mirë po, disa raportime nga media Washington Post deklarojnë se Pete Hegseth nuk ka raportuar tek presidenti amerikan Donald Trump në mënyrë të drejt për drejt, të qartë dhe të paanshme. Sipas disa burimeve nën anonimat për Washington Post, Pete Hegseth është treguar optimist dhe ka treguar vetëm disa aspekte të luftimeve amerikano-izraelite në Iran. Gazeta duke cituar zyrtar të pa identifikuar të administratës, raportoi se vlerësimet e Hegseth në lidhje me konfliktin në Iran ishin tepër optimiste dhe nuk pasqyronin realitetet e fush betejës. Pete nuk po i thotë të vërtetën presidentit, si rezultat, presidenti përsërit informacione mashtruese.
Zëdhënësja e shtëpisë së bardhë, Anna Kelly, hodhi poshtë akuzat se sekretari i luftës ka mashtruar presidentin dhe tha se Trump kishte qenë gjithmonë i vetëdijshëm se Irani do të kundërpërgjigjej ushtarakisht në 40 ditët që dhe kemi dëshmuar tashmë të konfliktit në rajonin e Gjirit Persik. Mirë po, disa raportime të tjera flasin për një armë sekrete amerikane të përdorur për lokalizimin e pilotit të dytë amerikani, cili u rrëzua gjatë edhe sulmit ndaj 2 helikopterëve në Iranin jugor, një ngjarje e cila rikujtojmë se shënoi dhe një pikë kthese në konfliktin amerikano-izraelit kundrejt Iranit. Është një teknologji e cila tashmë është emëruar, quhet Ghost Murmur apo murmurima e fantazmës, e cila përdor magnetometrin kuantik me rrezet të gjata veprimi për të gjetur gjurmët elektromagnetike të rrahjeve të zemrës së njeriut, dhe gjithashtu i merr të dhënat nëpërmjet një software me inteligjencë artificiale për të izoluar nënshkrimin nga zhurmat e sfondit, thanë 2 burime për këtë zbulim për The New York Post. Ishte përdorimi i parë i mjetit në terren dhe u aludua gjithashtu nga presidenti Trump dhe drejtori i CIA-s John Ratcliffe në konferencën për shtyp në nisjet kësaj jave në shtëpinë e bardhë. Teknologjia është testuar me sukses në helikopterët Black Hawk për përdorim të mundshëm në të ardhmen në avionët luftarak F-35. Oficeri i sistemeve të armëve i zhdukur dhe i plagosur, i njohur publikisht vetëm si Dude 44 Bravo, ishte fshehur në një çarje mali pasi avioni i F-15 u rrëzua në fund javës kaluar, duke mbijetuar 2 ditë në një terren të shkret, ndërsa trupat iraniane kërkonin atë dhe gjithashtu regjimi iranian kishte vendosur një shpërblim për kokën e tij $50,000. Europa ndihet e lehtësuar dhe përshëndet marrëveshjen për armëpushim mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit. Kaja Kallas nga Bashkimi Evropian e quajti atë një hap pas nga pragu i greminës. Lider të vendeve europiane thanë se negociatat në Islamabad duhet të çojnë drejt përfundimit final të luftës dhe rifillimit të trafikut në ngushticën e Hormuzit. Bota ka mirëpritur armëpushimin mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit me një ndjesi lehtësimi. Kryeministri britanik Keir Starmer tha se Mbretëria e Bashkuar do të bëjë gjithçka që mundet për të mbështetur dhe ruajtur marrëveshjen. Starmer niset në Gjirin Persik për të takuar udhëheqësit e vendeve që janë përballur me sulme nga Irani. Presidenti francez Emmanuel Macron ka mirëpritur armëpushimin duke e quajtur diçka shumë të mirë. Megjithatë, Macron paralajmëroi se situata në Liban është kritike dhe tha se marrëveshja e armëpushimit duhet përfshi edhe Libanin. Presidenti francez shtoi se rreth 15 vende janë aktualisht mobilizuara dhe po marrin pjesë në një mision mbrojtës në koordinim me Iranin për të lehtësuar rifillimin e trafikut në Hormuz. Kancelari gjerman Friedrich Merz tha se mbështet armëpushimin duke shtuar se qëllimi tani duhet jetë përfundimi i luftës. Në një deklaratë, Merz tha se negociatat duhet të mbrojnë civilët e Iranit dhe të garantojnë sigurinë në rajon, si edhe të shmangen një krizë globale energjetike. Ministri i jashtëm i Spanjës José Manuel Albares tha se bota ju ofrua rrezikshëm katastrofës dhe theksoi se është shumë herët për të përcaktuar nëse konflikti ka mbaruar përfundimisht. Kryediplomatja e Bashkimit Evropian Kaja Kallas e përshkroi armëpushimin në luftën linjën e mesme si një hap pas nga pragu i greminës. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres u bëri thirrje të gjitha palëve në konfliktin në linjën e mesme të përmbushin detyrimet e tyre sipas ligjit ndërkombëtar dhe të përmbahen kushteve të armëpushimit. Marrëveshja për armëpushim të përkohshëm dhe hapja e ngushticës së Hormuzit ka lehtësuar tregjet që kanë reflektuar një ulje të ndjeshme të çmimit të naftës. Një fuqi në bursa sot shitet $94 me një rënje 13% brenda ditës. Megjithatë, nafta mbetet ende larg çmimit të paraluftës, rreth $70 për fuqi. Ekspertët thonë se kjo do të kërkojë ende kohë për shkak të dëmtimeve në infrastrukturë. Çmimet e naftës kanë pësuar një rënje të menjëhershme në tregjet ndërkombëtare ku një fuqi naftë po shitet me rreth $94 nga 111 që ishte më parë. Rënja e çmimeve vetëm në pak orë rezultoi me gati 13%, por çmimet e naftës mbeten ende më të larta se para fillimit të konfliktit më 28 shkurt. Në atë kohë ajo tregtoi me rreth $70 për fuqi. Ulja e çmimit të arit të zi erdhi si një reagim i menjëhershëm i tregjeve pas vendosjes së armëpushimit midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit, me kusht që përfshin edhe rihapjen e rrugës ujore kryesore të ngushticës së Hormuzit. Por ekspertët thonë se pavarësisht se armëpushimi është në fuqi, është ende e pamundur që prodhimi i energjisë në lindjen e mesme të rifillojë plotësisht derisa të ketë besim për një marrëveshje paqeje të qëndrueshme. Vlerësohet se mund të duhen muaj që prodhimi të rifillojë për shkak të dëmeve të shkaktuara në infrastrukturën energjetike në vendet e rajonit
rajonit. Mund të duhen vite për të riparuar dëmin që mund të kushtoj më shumë se $25 miliard sipas firmës kërkimore Rystad Energy. Çmimet e energjisë u rritën në mesin e muajit mars, pas sulmeve në qendrën industriale Ras Laffan të Katarit, e cila prodhon rreth 1/5 e gazit natyror të lëngshëm në botë. Përfaqësuesit e qendrës thanë se sulmet kanë ulur kapacitetin eksportues të vendit me 17% dhe se do të duhen deri në 5 vite për të riparuar dëmin. Azia është goditur veçanërisht rënd nga pasojat ekonomike të luftës në Iran, pasi shumë vende varen nga energjia nga gjiri persik. Lufta në lindjen e mesme dhe mbyllja efektive e ngushticës së Hormuzit, një vend shumë i rëndësishëm, ka shkaktuar tronditjen më të madhe të furnizimit me naftë të regjistruar ndonjëherë, duke prekur afërsisht 12 deri në 15 milion fuqi naftë të papërpunuar në ditë.